Dy fjalë shkurtimisht, sepse në detaj u fol, edhe pikat u than, qëllimi pse më mbledh e than, unë gjykoj që është domosdoshme që ky sistem zgjedhor të ndryshoj, edhe për faktin sepse nuk ka dakordësi e forcave politike. Ndryshimet janë bërë të njëanshme, jo në ato 2008-s, po masi opozita doli nga pushteti, doli nga parlamenti. Si pasoj, majoranca, domethënë i bërin ndryshimet vetëm në lëvërdit të saj. Por nuk është kjo shumë e rëndësishme, sa dakordësi ka për forcat politike, dhe kjo ka rëndësinë vetë, për rëndësishme që nuk ka dakordësinë e popullit shqiptar. Ne do e provojmë, do dalim, sepse ky takim do vazhdojnë durrës dhe gjithë Shqipërinë, dhe që të gjithë, dhe takimet elektorale që kemi pas, shprehen të pak kënaqur me mënyrën e votimit. Sepse mënyra e votimit natyrisht duhet të jetë proporcional, i hapur, pastaj zonal apo kombëtar, po jo me herës, e hodhi poshtë gjykatë kushtetuese ndërkohë nga parlamenti akoma nuk është hedhur poshtë. Gjithmonë kryetarët e partive faktikisht ky që është kryesisht majoranca ka lëvërdin që të ketë nën hyqje me të vetës. Është kryer ky lloj pushteti që kemi sot autokratik. Dhe tjetër është që vota e njerëzve e popullit nuk shkon aty ku orientohet. Është thjesht fakti, nëse paja në Durrës për shembull merr 8000 vota, por me këtë sistem duan 10000, këto 8000 vota hidhen kosh. Ato njerëz janë pa përfaqësuar, s'din gjë ku janë. Por e ka dhënë pas. E ka dhënë nismë sturia. Nuk e din ku janë. Ato vota i, domethënë si merr asnjë me këtë sistem. Dhe e fundit që për mës me zgjatë është kjo. Qëllimi që mi mbledh është vetëm pozitiv. Ju a them e fjalë burri me sinqeritet. Ska asnjë lloj skeme negative. Përkundrazi, opozitës kjo i bën derë, sepse ne i bëjmë ftesë që të bashkohemi rreth ideve. Kjo është një ide. Tu nuk ka as foltore, as PD-ja zyrtare, as ky grupi që është mes. Që të gjithë kanë një interes. Unë habitem nëse ka deputet që mund të kenë akoma një pikë pyetje që kanë apo s'kanë interes. Nëse politik, futesh, që të më dhënë të marrësh pushtetin, jo vetëm për qëllimet personale tuaja, po fund fundit se kjo është qëllimi final i politikës, me këtë lloj sistemi asnjëherë nuk jeni për ta marrë. Kështu që unë nuk mund të imagjinoj që mund të ketë deputet opozitës që mund të dyshojnë apo mund të mendojnë akoma që a duhet ta marrin këtë iniciativë apo jo. Megjithatë, ai që s'dolë të ri, unë jam i sigurt nëse ne do vazhdojmë në të gjithë Shqipërinë, ne do e arrim qëllimin. Po besoj që edhe këto që sot ndoshta s'kan marrë parasysh ndryshme, sepse edhe ky takim u bë shpejt faktikisht, jo shumë mirë organizuar, do vazhdojnë të vinë në të ardhmet dhe ne do të arrim qëllimin. Pra desha të them edhe këtë ta theksoj edhe një herë për të fundit që kjo e bashkon opozitën, nuk e ndan, e bashkon. Tu smemi, as me problemet që kanë këta ideologjika më darë, kemi dhe ne ndërmjet nesh. Nuk është thonë se ne jemi të gjithë dakord. As ne me thurën e thurën me ne. Amo, për këtë rast, që të gjithë imi të bindur, që ne na duhet bëjmë të nëshime pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit.